Banorët e Milosheve se Obiliqit kanë bërë një zgjedhje të lehtë, mirë po të rrezikshme për të kaluar me shkurt nga njëra anë e magistrales për në anën tjetër. Me dy fishimin e hekurave në këtë pjesë që u bë gjatë xhirimit të magistrales Prishtin-Mitrovic, kalimi ishte i pamundur. Mirë po, banorët kanë vendosur këto lloj paletash në pothuajse çdo 10 metra që u mundson atyre lehtësisht të kalojnë rrugën. Megjithse krejt afër është edhe nën kalimi, banorët kanë thënë se për shkak të mosmirëmbajtjes dhe ujit që e kaplon atë, ai bëhet i pakalueshëm. Drilon Miftari, banori i këtij fshati, ka thënë se nuk është faji kalimtarëve, pasi që nën kalimi nuk mund të shfrytëzohet pothuajse asnjëherë. Shumica, domethënë krejt se shkoqet probleme janë që në kalimi po mu shetuja të, e për qatë arsye është. Po, qytetarët nuk janë fajtorë, se arsyeja, pse në kalimi nuk është regulu, do me thonë që është dohet, qaj e problemi, qaj është arsyeja. Kjo magistrale njëtë si vendi aksidenteve të shumëta të komunikacionit që kam përfunduar me fatalitet dhe dyfishimi këtyre hekurave është bërë pikrish me qëllim që të evitohen edhe aksidentet e veturave me këmsorët. Nuk guxim i ka përcy rrugën sepse është rrezik pi veturave. Çdo herë ka pas më shumë të çaktë, ka pas shumë aksidente dhe këtu kanë shkelur fëmijë të ndryshëm që i dolin me bicikla. Por banorët e kësaj pjese kanë pasur kritika të shumta për gjendjen e këtij nën kalimi. Vet banorët kishin vendosur të tilla paleta edhe brenda nën kalimit në mënyrë që të kalojnë. Kjo magistrale është në procesin e zgjerimit dhe aksidentet janë të shpeshta.